Serbia zotron 12 avion luftarak francez fal marrëveshjes së nënshkruar në Beograd mes dy vendeve me një vlerë rreth 3 miliard euro. Presidenti Macron në nisje të vizitës dytëtore në Beograd, në konferencën me homologun serb Aleksandar Vučić, deklaroi se Serbia ka nevojë për bashkimin evropian dhe mund të shërbejë si shembull për të gjithë rajonin. Bashkimi evropian dhe vendet anëtare të tij kanë nevojë për një Serbi të fortë dhe demokratike, dhe Serbia ka nevojë për një bashkim evropian të fortë dhe sovran. Për të mbrojtur interesat e saj, ka një vend në bashkimin evropian dhe mund të luajë një rol shumë të rëndësishëm atje dhe të shërbejë si shembull për të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, dhe ne jemi të gatshëm ta mbështesim. Blerja e avionëve luftarak është një zgjedhje e qartë që përfaqëson vullnetin për një aleancë afatgjatë midis dy vendeve tona. Ne po ndërtojmë mbrojtjen tonë dhe duam që të jemi operativisht të pavarur. Sanksionet e munguara ndaj Rusisë për luftën në Ukrainë u rikthyen në vëmendje gjatë konferencës nga gazetarët për presidentin Vučić. Kreu i shtetit serb theksoi se nuk ka ndryshuar qëndrim për atë vendimarrje. E di që Emanueli do të donte që ne të vendosnim sanksione ndaj Rusisë, por nuk më vjen turp për vendimin tim. Serbia mbështet integritetin territorial të Ukrainës dhe se ne e perceptojmë atë si një komb mik. Ne kemi dhënë më shumë ndihmë se kushdo në Ballkanin Perëndimor, ndoshta 20 herë. Ne nuk po shkaktojmë probleme askund, as nuk e planifikojmë këtë, as nuk kemi ndërmend ta bëjmë këtë. Ky është një sinjal i madh besimi midis Francës dhe Serbisë. Presidenti Vučić mohoi akuzat se në Serbi do të depozitohen mbetet bërthamore franceze, duke e cilësuar marrëzi, ndërsa tha se energjia bërthamore është e pastër dhe jep siguri një vendi për të pasur energji elektrike.